Përshëndetje. Nga Brukseli e Berlini, dy ditët e fundit kanë mbërritur mesazhe të paralajmërimit të fuqishëm në adresë të politikbërësve tanë në Maqedoni që interesat e shtetit dhe të qytetarëve t'i vënë mbi ato partijake klanore. Në fakt, Bundestagu dhe shefi diplomacisë gjermane kanë kërkuar që presidenti Gjorge Ivanov të rishikoj mos mandatimin e zotit Zoran Zaev për krijimin e qeverisë dhe konform kësaj që partijet parlamentare t'i japin fund blokadës stërzgjatur. Në prag të vizitës në Shkup të hënën, njeriu i parë i Bashkimit Evropian Donald Tusk ka deklaruar se BE-s i nevojitet një Maqedoni e qëndrueshme, me një qeveri po ashtu të qëndrueshme e cila do të mund të përballet me të gjitha sfidat. Ndërkohë, parlamenti në Shkup tash disa ditë është shndruar në një poligon konfrontimesh, strategjish e taktikash me më shumë për të sfiduar kundërshtarin se sa për të ofruar zgjidhjen e shumë kërkuar sa nga publiku vendor, po aq edhe nga komuniteti ndërkombëtar. Për të biseduar për gjasët e ngërçit përkatësisht të krizës stërzgjatur politike, pse jo dhe kushtetuese, sonte miqë të nderuar në zigzag kam ftuar zotrin të Damjan Manchevski, deputet i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë. Dobra večer i dobroni dojdofte. Dobra večer, dobro venajdof. Zotin Artan Grubi, deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim, mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Dhe Naser Zyberin e Selim Rahim në cilësin e analistëve politik, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Unë jam Siladin Gjezairi, miqë të ndëruar ju a bëjtë të ditur se këtë zigzag mund të ndiqni edhe në platformën digital në kanalin e 60, si dhe drejt për drejt pra në kohë reale edhe në faqen e Facebookut, në faqen ton në zyrtare të Art Channelit. Zoti Zyberi, le ta qelim këtë bashkëbisedim me ju, keni qenë ish deputet, ish politikan, do pranuar skena të tila si këto që aktualisht po regjistrohen në parlament atë bot nuk i keni pasur? Skena të rënda ka pas në kuvendin e Maqedonisë mënyrë permanente që nga viti 1990-91 kur është bë konstituimi përbërjes i legislaturës parë. Por, kjo që ndodhë aktualisht, unë mendoj se është diçka krejt tjetër. Situatat e rënda të asaj kohë kanë qenë produkt i ngjarjeve shumë dramatike në për të cilat ka kalu Maqedonia. Zgjedhjet para parlamentare, formimit qeverisë parë politike shumë partijake, shpallja e pavarësisë, largimi i ushtrisë jugoslave, blokadat, përpjekjet për pavarësi, pastaj periudha viti 2001 e kështu me radhë. Dhe parlamenti çdo herë është vënë para provave serioze, por ka pas njerëz të përgjegjshëm të cilët kanë ditë që të ballafaqohen me këto sfida dhe të tejkalohen situatat e rënda. Aktualisht mendoj se situata është pak tragjikomike. Po të shifni seancën e parlamentit, mënyra si debatohet, mënyra si udhëhiqet, temat për të cilët bisedohet, një shiqyus ansor që nuk i njeh rrethanat do t'i dukej komike kjo se për çfarë bisedojnë këta njerëz, kanë renditë këta, duhet të marrin ndonjë vendim, ai që i prin seancës ka ndonjë rregullore të cilës i përmbahet, e kështu me radhë, por të njëjtën kohë është tragjike, për arsye se Maqedonia është në një udhkryq serios,
nga i cili duhet të dilet me gjakftotësi dhe të i kalohet kjo krizë në mënyrë që Maqedonia të vazhdon më të tje. Është tragjike se kjo strukturë e cila u theqë aktualisht shtetin, është tërsisht e papërgjeshme përballë problemeve me të cilat gjendet. Në rend par, Gjorgji Ivanovi, Nikola Gruevski, Trajko Veljanovski, me një fjalë struktura e VMRO-DPMNE-s. Kjo papërgjegjësi sigurisht që do të lënë pasoja të rënda dhe do të ketë vështirë shumica e re parlamentare që duket në horizont të gjej modus për vendosjen e rendit ligjit dhe procedurës. Faleminderit zoti Zyberi, zoti Manchevski, le ta vazhdojmë këtu ku e ndërpreva zotin Zyberi. Është humbje epoke apo matje e forcave mes dy bllokeve, dy taborëve politike? Видете, оно што се случува во собранието овие неколку дена, апсолутно нема никаква врска со реалноста и оние проблеми кои што ги тангираат граѓаните. Таму воопшто ДПМНЕ и нивните пратеници не се обидуваат да разрешат некој проблем, туку напротив, целта е многу јасна. Да се блокира целосно собранието, да Македонија не е во можност да избере председател на собрание, да не е во можност да избере влада. Со една единствена цел, Никола Груевски и криминалната банда околу него, значи не зборуваме за ДПМНЕ цело, туку за неколку луѓе да избегнат да се соочат со одговорноста пред законот. Затоа апсолутно се обидуваме со сите возможни начини да оваа ситуација ја проведеме преку неа, меѓутоа без притоа да предизвикаме сериозни конфликти во општеството помеѓу граѓаните. Затоа што никој, безбедноста на никој граѓанин не е е многу уствари поважна, отколку животот, односно судбината на Никола Груевски. Затоа, неколку пати, цело време, сите овие денови, апелираме до Трајко Велјановски, кој што спротивно на деловникот председава со оваа седница, да конечно ја го превземе председавањето и ја регулира седницата. Таму се збори за се, освен за тоа што е тема на дневниот ред, а тоа е изборна комисија за избор и именување. Зборуваме дури и за комуналните проблеми во Тетово пред некој ден. Па за Битола фативме, па за платформи, па за име, па... што се не, даноци, за се се зборува. Оно што треба да ја регулира седницата, а тоа е Трајко Велјановски, воопшто не реагира, напротив, дозволува сето тоа така се одвива. Ова вака, според првичните пресметки, најмалку може да трае околу 3 недели, но може и до недоглед. Значи, 4 години оваа состојба може да трае во собранијето. Зоти Груби, а ја ните бендосор këtë марвешје ме 16 фирма депутетве, се përбал во мрос ке ашикаре është на офанзив, ју 16 сигур јени на дефанзив. Në fakt, nuk kemi fare në defanziv, po Macedonia po gjindet me një makth, i cili filloi me 29 janar të këti viti, me rastin e ndëgjimit të zërit të qytetarëve shqiptarë nga ana e kryetarit tonë Ali Akmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe refuzimit tonë që të bëjmë koalicion me VMRO-DPMNE, që njëkohësisht në kuptonte edhe pensionimin politik në këtë përbërje edhe të ish kryeministrit dhe liderit të tyre, zoti Nikola Gruevski, dhe kjo, që nga 29 janari e këndej, krijoi një mak të paqen, një ëndër të keqe, për gjithë vendin, për gjithë qytetarët, për arsye se përbërja e re parlamentare dhe opozita, koalicioni opozitar në kuvendin e Republikës Maqedonisë, i prirur nga VMRO-DPMNE-ja, por i bashkangjitur edhe nga Besa, për arsye se pa e kujvoke, ato thanë që nuk janë pjesë e shumicës parlamentare, edhe në debatin e mbrëmshëm, po edhe në dhënjën e firmave për kandidatin për kryetar të kuvendit Republikën e Maqedonisë, zotin Talat Xhaferi, po bëjnë të shmos
që mos ta perceptojnë realitetin e sotëm të krimit të një shumice të re parlamentare në përputhje me norma demokratike dhe ta vijojnë në pafundësi këtë blokadë institucionale e cila nuk ka asgjë të përbashkët me interesat e shtetarëve. Qytetarët dëshirojnë reforma në gjyqësor, dëshirojnë qytetarët shqiptarë dhe rrumbullaksim të marrëveshjes së Ohrit, integrim në NATO, Bashkimin Evropian, do të hapërim përpara drejt proceseve integruese, hapje të vendeve të reja të punës, stabilitet, investime të huaja, investime vendore. Ne, si Bashkim Demokratik për Integrim, jemi të përkushtuar rreth suksesit të koalicionit të ri, të shumicës re parlamentare dhe formimit të një qeverie reformuese, e cila në përputhje me prishmërit e miqve tanë në Washington dhe në Bruxelles, do e rikthen Maqedoninë aty ku e ka vendin, e ajo është në rrugëtimin e përbashkët drejt integrimeve euroatlantike me një shoqëri të reformuar dhe me një mendësi e cila nuk toleron sjellje të tilla në një proces demokratik. Selim Ibrahimi, kur po i dëgjojmë përfaqësuesit e majorancës thënë kushtimisht të re që po duket mbase në horizont, shtrohen shumë pyetje, me shumë pikë pyetje do të thosha, gjithnjë duke marrë parasysh se që institucionalisht aktivizohet, le them kushtimisht, kjo majorancë, për te i kësaj nuk lëvizet. E mira është gjithë, e vetëmja e mirë është se kjo betejë politike u spostua, u zhvendos në parlament, por zgjidhja nuk duket në horizont. Mirë, tani, më mirë të bisedohë se sa të pale të futën në konflikt. Dhe këtu në rastin e Maqedonisë mendoj që sidomos amerikanët duhet të marrin një qendrim më të fortë në krahasim me krizën politike në Maqedoni. Tërheqja e amerikanëve me kohëve të fundit po jep shansa vëmëror të përmënejes që të vazhdoj lojën pra tani nga rruga në parlament. Dhe në rast se pozicioni amerikan nuk do të rishqyrtohet, atëherë sigurisht që edhe Bashkimi Evropian nuk ka shumë hapësirë në Maqedoni, përkundër që zyrtari i lartë do të arrijë javën e ardhshme. Disa vizita janë realizuar nga zyrtarët e Bashkimit Evropian dhe gjendja në Maqedoni ka vazhduar, pra, siç e pa javën që po lan pas. Se çfarë partitë politike duhet të bëjnë, mendoj që situata aktuale nuk le shumë hapësirë se do të ketë ndonjë zgjidhje të shpejt. Dhe pa një marrëveshje në mes liderve të partive politike, do të jetë rëndë që ky parlament të funksionoj dhe të vjetë në funksion, pra të pashtën të zbatoj mandatin të cilë e kam marrë nga qytetarët. Zoti Manchevski, Zoti Grubi përmendi lëvizjen Besa, nga kjo parti e re parlamentare kanë lënë të kuptohet se, po citoj, Talat Xhaferi nuk është zgjidhje e duhur për kryetarët kuvendit, por zgjidhje më e mirë për VMRO DPMNE-n. Zaevi ka shkelur marrëveshjen, ndaj edhe dyshojmë në kapacitetin e LSDM-s. I tubuat, i grumbulluat 67 firmat e deputetve, përfshirë këtu dhe 5 të lëvizjes Besa. Sa funksionojnë këto grupe, këto grupime, gjithë një duke marë parasysh këtë që sa po e citova? Dhoro, se raboti za politički subjekti, koji što site smo mnogo različni pomeđu sebe. Она што нас фактички сите не обедини е заедничката желба за борба против она што го нарекува во Европската унија заробената држава. Значи режимот кој што го имаше, кој што има заробено Македонија како држава. И тука е нормално многу тешко да се најде заеднички јазик и да се договориме околу сите прашања. И затоа нормално и овие преговори, дури за составување на влада со сите коалицијски партнери трае и може би за некои луѓе малце подолго време. И сосема очекувано, идеолошки се различни партии, имаат различни гледишта во одредени прашања. Но она зашто
Мислам дека сите се согласивме и тоа е оно што ме охрабрува, е дека сите даваме врвен приоритет на ургерните реформски приоритети од страна на Европската Унија и по однос на извештајот на Прибе. И тука се редна на работи. И владење на право, евроатлански интеграции, особено напредок на економијата, зголемување на минималните плати, растеретување на учениците, ред на работи кои што треба да го подобрат животот на граѓаните во Македонија. Кога ќе дојде до поделба на позиции, особено кога се работи за така различни политички субјекти, нормално да има несогласување. И да бидам искрен, од позиција на може би трета страна во овој диалог помеѓу ДУИ и БЕСА, до некаде и разбирливо. Овие две партии се на различните страни од политичкиот спектрум цело време и нормално да имаат несогласување околу кадровските решенија. Оно што нас не е битно е дека, доколку и по некои одредени прашања се разликуваме, дека на крајот на денот сите заедно ќе застанеме зад ургентните реформски приоритети поставени од страна на Европската Унија, извештајот на Прибе и оно што се ургентни приоритети на граѓаните. Јас сум се уште уверен дека сите оние кои што ги дадоа своите 67 подписи за Зоран Заев да биде мандатар за состав на новата влада, ќе смогнеме сили, ќе најдеме начин како, дали се учество во владата на сите, дали се учество во владата на некој од нив, меѓутоа сепак заедно да ги гласаме и поддржуваме главните реформски приоритети што се во Македонија. Час поскоро за да тоа се случи, мораме да го одблокираме собранието, да се избере председател на собранието и да се формира новата влада. И граѓаните кои што гласаа за ДПМН во моментов се заложници на оно што се случува во собранието. Македонија воопшто не може да мрдне понатаму додека трае оваа фарса во собранието, оваа непотребна дискусија. Затоа уверен сум дека и луѓето и челниците од БЕСА ја сваќаат оваа состојба и дека ќе дадат поддршка за оно што е заеднички интерес за сите граѓани. Може би интересно прашање за нашите гледачи е следново. Дали постои договор помеѓу, да кажеме, вас, ДСН, стопна имната коалиција, БЕСА, Алијансата за албанците и ДУИ? И за каков договор се работи? Финален договор околу состав на влада нормално ека не постои се уште. И ние цело време го кажуваме тоа. Подписите се собраа за Зоран Заев стане мандатар за состав на новата влада и за да после можеме да проминеме во следната фаза каде што би разговарале околу кој и на каков начин би учествувал во таа нова реформска влада. Не мора да значи дека ќе успееме во тоа. Значи нема гаранции овде 100%ни. Меѓутоа апсолутно бараме шанса како ново парламентарно мнозинство. Значи, сме се одлучиле да се обидеме, да добиеме шанса да формираме влада. Во овој момент, Ѓорги Иванов го блокира и тоа. Значи, целосно е блокирана државата од малцинството во собранието. И тоа на секаков начин се обидува да продолжи оваа блокада на системот. И пазете сега, пред малку се спомна дека би требало да се дојде до решение со диалог помеѓу сите партии. Знаете, овде јас апсолутно сме секогаш за диалог. И тука сте во право. Меѓутоа, разговараме за основни принципи на демократијата. Дека мнозинството граѓани дале поддршка на одреден број на пратеници. Тие пратеници се мнозинство во собранието. Сега, зашто да преговараме дали мнозинството треба да избере председател на собрание? Дали мнозинството треба да владе? Се работи за основните, базичните принципи на демократијата. И ако треба да влеземе во дополнителна регулација на со закони, со деловници и така натака, на вакви ситуации, невозможно се предпостават вакви злоупотреби за да можеме да ги регулираме. Затоа сметам дека решението е да останеме истрајни на оно за што се залагаме, без при тоа да правиме компромиси за основните базичните демократски принципи. За да се бере си и удукан, кто плясарите, летеме и куште миш плясарите мес штатас, дhe këti angazhimi të Zotit Manchevski për qenë të vendosur për të quar dhe në fund procesin? Do t'ish vërtet shumë e dëmshme plesaritja në mes këtyre 67 deputetve respektivisht 4 subjekteve politike që duhet të formojnë
koalicionin e arshëm qeveritar. Prandaj mendoj se sidomos këto tensione mes BD-s dhe Lëvizjes Besa duhet të evitohen, detyrimisht duhet të evitohen, për shkak të interesave shumë më të larta, qëllimeve për të cilat janë mbledhë 67 nënshkrime. Mendoj se ky front i hapur mes këtyre dy subjekteve që nga para zgjedhjeve, gjatë zgjedhjeve dhe që po vazhdon edhe tani është shumë i dëmshëm për situatën dhe vetëm e ndihmon dhe e kurajon VMRO-DPMN të mbetet në qëndrimet për të bloku procesin, duke shpresu se këto përçarje do të vazhdojnë edhe më të tjetë, do të përforcohen dhe do të japin fryt dështimin e ides formimit të qeverisë. Po? Të përfundoj. Do të thotë, këta di subjekte duhet të kenë të qartë, se për momentin, imediate ashtë, deblokimi i procesit, zgjedhja e kryetarit parlamentit, formimi i qeveris dhe vazhdimi i matutjeshim i procesit. Çdo veprim nga cila do pal që shkon në tkurjen e 67 mandateve që mbështetin qeverinë e ashme, vetëm e ndihmon dhe e forcon VMRO-DPMN. Për hirë të së vërtetës, redaksia e Zigzakut ka bërë gjatë ditës përpjekje të siguroj edhe një përfaqësues deputet të Lëvizjes Besa, por na u tha se agjenda e deputetëve të tyre është e zënë. Artan Grubi. Nëse mund të vazhdoj aty ku zoti Ziberi e përfundoi, në një pjesë të prezantimit të tij pajtohem rreth nevojës për zhbllokim të proceseve, rreth nevojës për zgjedhje të kryetarit të kuvendit Republikës Maqedonisë, me rast dhe të fillojnë afatet kushtetuese për ndarjen e mandatit të mandatuarit nga shumica e re parlamentare, dhe këtu qëndrojmë stoik të palëkundur rreth asaj që duhet të ketë ndryshim në Republikën e Maqedonisë dhe duhet të veprojmë në përputhje me vullnetin e shumicës së qytetarëve të vendit për një qeveri reformuese. Por nuk mund të ecim përpara pa u ballafaçuar realisht me faktet me të cilët ne po përballemi çdo ditë. Ajo është çysh nga fillimi, çysh nga 30 dhjetori i vitit 2016, nga seanca konstitutive e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë. Në takimin koordinues ishte Lëvizja Besa që ja dha mbështetjen Trajko Veljanovskit për të ushtruar detyrën e kryesuesit të seancës konstitutive, me rast po vazhdon blokimi dhe sot. Në qofë si ju kujtohet narrativi, kishte dhe pres konferencë nga zoti Gashi, i cili tha, kush do qofë le tjetë kryesuesi kësaj seance, vetëm jo i bëdis. Dhe ju përhirtë së vërtetës edhe ju u pajtuat. Jo i bëdis. Me gjithë se mund të insistonit që... E ndryshimeve të reja të regulores, në qofë se ish kryetari kuvendit është deputet dhe në përbërjen e re parlamentare, mund të thret seancën konstitutive në shofë se e bërë në 20 ditët e para. Në bas 20 ditëve, deputetet vetë mblidhen dhe udheq me atë seancë deputetin më i vjetë. Pa ma, objektivisht, folur, ju e lëshuat rasin të impononi deputetin tuaj. Në përputhje me regulorën, për fat të keqë, dhe me përkrahjen e Lëvizjes Besa, u bë kryesimi nga ana e Trajko Veljanovski dhe nuk u sol fare në rendite mundësia që zoti Manojlovski apo zoti Ferit Muhi, që ishte i dyti më i vjetër për nga mosha në kuvend, të ketë mundësin të kryeson seancën konstitutive. Tjetra, në qovë se krasoni narrativin, i cili që nga 30 djetore gjërë mësot, po ushtrohet nga Lëvizja Besa, është komplet në favor të protestave të njerëzve në qytetin e Shkupit, si dhe VMRO-DPMN-së e cila po qëndron mbrapa protestave. I gjithë narrativi i zotit Ivanov, i gjithë narrativi i zotit Nikola Gruevski dhe i çdo eksponenti të VMRO-DPMN-së është se Lëvizja Besa me letrën dërguar Edi Ramës konfirmoi
që platforma është quajtur inekzistuese, është përpiluar nga Zoti Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, dhe është bërë në Tiranë. Duke u thirrur në këto pretendime të njerëz nga nënshkruesve të deklaratës së përbashkët të partive parlamentare shqiptare, po organizohen gjithë ato protesta tashmë për më se një muaj në qytetin e Shkupit. Dhe vijohet të bëhet e njëjta edhe në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, duke mos qenë të zëshëm kundër këtij manipulimi. Deklarata e përbashkët rrjedh nga programet tona zgjedhore. Unë mund të them që 99% të pikave në atë deklarat janë në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Po janë gjithashtu pjesë të programeve zgjedhore edhe të Aleancës për Shqiptarët, po edhe të Lëvizjes Besa, po edhe të Partisë Demokratike Shqiptare, e cila nuk është nënshkruese. Ajo deklarate përbashkët ishte vetëm sublimim i kërkesave tona bazike për negociata me Partitë Politike Maqedonase. Kjo deklarat, lutem, ekzistonte edhe para 29 janarit në kohën kur në mënyrë jo kushtetuese ishte i mandatuar zoti Nikola Gruevski. Dhe në asnjë moment, asnjë eksponent i VMRO DPMNE-s nuk kishte problem me deklaratën e përbashkët të partive parlamentare shqiptare. Nuk ishte çështje. Çështje u bë me 29 janar kur BDI-a dhe Ali Akmeti vendosen mos ta vazhdojnë koalicionin me VMRO DPMNE-n, por të bëjnë pjesën i shumicës së tre. Kundër koalicionit VMRO-BDI, duke cilësuar atë si keqja më e madhe për këtë vend. Po, por tash jemi dëshmitar të kundërtën. Me ju shifni edhe urset, janë bashkë dhe janë shumë të harmonizuar në kuvend. Do thot, në mos gaboj, nga lajmet në media që ato i kontrollojnë, ka filluar një hetim jashtëzakonisht i madh i drejtorisë të ardhurave publike, i drejtorisë të policisë financiare, se edhe i drejtorisë për shpërlarje të parave, kundër financave të dyshim të Lëvizjes Besa, tash një periudhë të gjatë, dhe ne i pam dhe eksponentet e tyre politik, po edhe vetë mediat të cilat janë në kontrolin e tyre duke ngre zërin kundër këtyre inspektimeve financuese të financimit të tyre të fushatës të tyre si dhe partisë politike dhe me një rast duke në mënyrë të çuditshme e pam ndalimin e gjitha këtyre hetimeve financiare dhe një përputhje shumë të përafër të Lëvizjes Besa me VMRO dhe PMNE në të gjitha qëndrimet e tyre publike dhe në veprimtarinë e tyre në kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Do thotë, çdo paraqitje e tyre publike në kundërshtim të zotit Tala Xhaferi, ata, edhe pse janë pjesë 67 nënshkrimeve të deponuara tek zoti Ivanov për marrjen e mandatin nga ana e zotit Zaev, prapë se prapë refuzuan të nënshkruan në kandidaturën e përbashkët për zotin Tala Xhaferi që të bëhet kryesues i kryetari parlamentit. Kam frikë se sikur nga druri nuk po e shohim pylli. Edhe sikur tjetë krejt e vërtet kjo që thot zoti Grubi. Ne gjindemi para një fakti shumë serios. Do të arrin këta parti politike të formën qeveri që është për momentin qëllimi final apo jo. Kjo është çështja. Në qoftë se këta parti politike arrin që të zgjedhin kryetar parlamenti dhe të vazhdojnë të zgjedhin qeverin, pastaj mund të flasim për të gjitha këto modalitete për të cilat flet zoti Grubi. Po nuk arritën këta subjekte, ta finalizojnë këte marveshje me zgjedhjen e qeverisë, do të dështojnë të gjitha përpjekjet përfshi edhe platformën për cilën fletë zoti Grubi. Deklarat. Por, e keqja ma e madhe do të jetë se Maqedonia do të futët në një situatë katastrofale kur as deklarata nuk do të jetë me rëndësi, sepse nuk kemi shtetë. Kryetari i shtetit me dikëm shkel mbi kushtetutën. Nuk kemi institucione, nuk kemi parlament,
nuk kemi qeveri, qeveria është ndër heqje. Dhe kemi një person që quhet kryetar shteti i cili është, do të kisha thënë me zotësi veprimi të limituar, të dirigjuar, në telekomandë, më lejot lutëm. Nuk duhet të kthehemi tash kush e pat fajn për çka e pat fajn. Tash jemi para një problemi shumë serios ndaj të cilit duhet me përgjegjësi të sillemi. Përndryshe, un jam shumë dakord se përfaqësuesi televizijës Besa, duke mos dashur që të ulën në tavolinë bisedimeve në Shkup, e hudhën topin në Tiranë që sot shfrytëzohet si alibi nga Gruevski, nga Ivanovi dhe të tjerët për ta bërë këtë që bëjnë. Po aman, nuk duhet harrojmë se kjo është vetëm alibi. Sepse takime në Tiranë, në Prishtinë, në Prizren dhe Kamos ka pas, ka dhe do të ketë. Për hir të vërtetës, edhe atë duhet ta themi. Se pa ekuivoke, Lëvizja Besa doli herët me qëndrim se vetëm me VMRO të PMN-n nuk ka bashkëpunim. Për dalim nga BD-ja që negocioj 20 ditë. Pra, po të hymë në tash të i kërkojmë fajet e njërit, tjetrit, apo dikujt, tret, do të gjejmë material sa të dumë dhe do të akuzohemi në mënyrë permanente. Por tash, po e them edhe njëherë, nuk duhet që përshkak një druri që mund të na del në moment, mos ta shohim pyllin. Grekët e vjetër, grekët e lashtë thonë se kush shikon prapa, prapa do të shkojnë, ndërsa një fjalë jona e urtë, një fjalë e urtë shqipe thotë për një plesht e djegim jorganin. Zoti Ibrahimi, përtej e këtyre polemikave që besoj se nuk na prodhojnë ndonjë efekt, zoti Grubi. Nuk kam një efekt. Çfarë si mund të dilet nga kjo situatë, nga ky ngërsh? Edhe brenda shqiptar thën kushtimisht edhe mes 67-in, 7-shit dhe 51-shit apo plus në një tjetëri. U mendoj që përsëri do të mbaje qëndrim që partitë politike do të kenë qasje pragmatike, sepse sa të zgjat ky debat në parlamentin e Maqedonisë, si do të formohet qeveria, si më tej, a ka LSD maja plan B, lideri Zoran Zaev, si më tej, çfarë, si këtë plasari që në mes Lëvizjes Besa tani dhe të themi LSD-s dhe rivalitetit në mes BD-s dhe Besës, si do të mund këta forcat të ribashkohen, pa të të formojnë qeverinë. Kjo është ajo që duhet LSD-maja të ketë parasyshë dhe ky parlament a do të funksionoj apo jo. Dhe situata, si duket, po i shkon për shtati VMRO-s, e cila në gjithë një po e pret këtë çarje të këtyre, të themi të shumicës në përpjekje për formuar qeverinë. Zoti Manchevski, më të mëdhejt gjithmonë janë e mbajnë edhe përgjegjësinë. Në rastin konkret i përket, gjykoj unë, LSD-mës, dhe kreut tuaj, zotit Zaev, i cili është pretendent për krijimin e qeverisë së re. Si mund t'i harmonizoni këto mos pajtime me qëllim të krijimit të një tabori unik për të quar përpara këte që e keni thënë edhe gjatë fushatës parazgjedhore, vazhdoni të thoni edhe tani në këtë moment, sepse popullit kam përshtypjen i ka ardhë në maj hunde vokabulari, fjalori i tipit reforma, ata të këqinj ne të mirë, ndërko që punët nuk përshkojnë për para. Këmë po që më dohë, posledno to, qisto koga se spomne, koga ke se spomne zborot reforma, građanite go svakjat vo negativen kontekst, zaradi mnogo te reformi koji što gjimavme do sega.
кога ние зборуваме за реформи, зборуваме за владење на правото, за реизбор на судиите во судскиот систем, на целосна реформа и на судскиот систем, зборуваме за повисока минимална плата, зборуваме децата денеска да не учат за екстерното тестирање во јуни, кој што ќе биде укинато, зборуваме за бесплатно болничко лекување за сите, за ефтина тарифа на струјата, за инфраструктура во руралните средини, каде што особено во овој дел на Македонија нема. Тоа е реформата за која што ние зборуваме. Не станува збор на нешто абстрактно, за нешто, некоја политика. Во однос на како да ја наминеме ситуацијата. Знаете како, многу ситуации предходно во овие 2,5 години, откако прв пат почнахме со проектот Вистината за Македонија, изгледа невозможни. Во февруари 2015 година, кога ја објавивме првата така наречена бомба, никој не веруваше дека денеска, еве во март 2017 година, ќе зборуваме за формирање за нова реформска влада. Луѓето беа скептици со право. Кога Иванов ја даде аболицијата на политичарите кои што беа инволвирани во процесите од СЈО, месец и пол апсолутно тврдеше дека нема да ја повлече аболицијата, па на крај го направи тоа. Груевски викаше дека нема да даде оставка, дека нема да има предвремени избори, дека нема да има привремена влада за спроведување на изборите, така натака. Се од тоа се случи. Така да, ако гледаме до сега како се одвивале работите, главна гаранција дека ќе надминеме оваа ситуација е затоа што Иванов и Груевски викаат дека нема. Обратно ќе се случи. Шалата на страна. Мораме да продолжиме граѓаните сите заедно, ние политичките партии во државата, меѓународната заедница, се сериозен и силен притисок врз оние кои што во моментов ние држат државата под заложништво, за да конечно целосно ја ослободиме. Нормално во рамки на институциите на системот, затоа што се друго ќе значи огромен ризик. И да бидам искрен, во овој момент не гледам, тоест многу е помал ризикот од интеретнички конфликт. Во моментов многу поголем е интраетничката тензија кај македонците. Затоа што ова до 29 јануари, со се имам право господинот Груби, не постоја етнички тензии од ваков калибар како што денеска постојат. И оденаш преку ноќ, ДПМН затоа што му одговара, игра на таа карта, сака да ги предизвика. Сметам дека граѓаните многу години наназад, кога беа ставени на сериозни искушенија и тестови за да влеземе во меѓусебни, меѓуетнички недоразбирања, го положија тој тест. Така тоа ќе го направат и сега. Што се несува до план Б, апсолутно постои. И оно што можам да кажам, без да откривам премногу детали, ќе сватите, е дека парламенталното мнозинство ќе си ја превземе одговорноста за државата. И тоа во многу брзо време. Зоди Груби, кога ќе ја прзидијан, прдален га кио ситуат, га кио чорсо как, штрогот пјутја, зидје, басе ешт мес планит А дhe Б, до të kishte qenë dorheqje ministrave tuaj, tërheqje nga kabineti i zotit Dimitriev, dhe në funksion të i kalimit të situatës krijuar, media citon sot burime nga kabineti i presidentit Ivanov, si pas të cilave, po mundohem të citoj, Zoti Zaev mund të mandatohet brenda një minute me kusht që paraprakisht, publikisht të dënoj dhe të heqë dorë nga platforma e Tiranës, respektivisht nga deklarata shqiptare. Do përpishëm gjej fjalë sa më të thjeshta për të elaboruar manipulimin e skajshëm që VMRO DPMNE po bën me opinionin në veçanti Macedonas etnikë. Nuk ekziston platformë tiranase. Ekzistojnë programe zgjedhore të BDI-s, të Aleancës, të Lëvizjes Vesa dhe të Partisë Demokratike Shqiptare. Ato programe zgjedhore, ne u zotuam që në të mirën e Shqiptarve, si BDI, i ftuam Partitë Politike Shqiptare, të bashkangjitëm të bëjmë një dokument të përbashkët me pikat në të cilat pajtohemi. Si marveshja okri, si qështja gjuhë, si qështja integrimi, si qështja reforma në gjithësor, kjo është deklarata e në përbashkët. Dhe këtë harmonizim
të pikave të përbashkëta nga programet tona zgjedhore, jemi përpjek të bëjmë dhe me VMRO dhe PMN, jemi përpjek të bëjmë dhe me Lidhjen Social-Demokrate të Maqedonisë. Më duhet fillimisht të lutem për një sekond që të replikojnë dhe Zotit Ziberi, për arsye se tha 20 ditë kemi negociuar me VMRO dhe PMN. Kjo është fakt. Nuk e konsumuat atë mandat. Nuk është fare fakt. Zoti Gruevski mori mandatin në mënyrë jo kushtetuese nga Zoti Ivanov. 10 ditë me radhë, ju e dini dhe jeni dëshmitar, nuk ka pas fare asnjë takim. Dhe ka patur vetëm, gjatë 20 ditë, vetëm një takim të vetëm midis Zotit Ahmeti dhe Zotit Gruevski, që u bë publik, dhe të njëjtën ditë ka pas takim dhe me Zotin Zoran Zaev, që u bë dhe me kamera. Kështu që të jemi korrekt para publikut dhe ta njoftojmë për atë që është faktike. Negociata nuk ka patur. Ka patur vetëm ai takimi vetëm gjatë 20 ditë. Bile, në 10 ditët e para të marjes e mandatit të Zotit Gruevski, ato ishin as të pasigur të vete dhe dërgonin ftesa gjatë çdo dite për të filluar negociatat me Bashkimin Demokratik për Integrim. Por ne në mënyrë parimore i takuam që të dy liderët e para duke respektuar parimin fitues më fitues të cilin ne kishim etabluar qysh në vitin 2007 dhe që prap mendojmë që është i mirë për Republikën e Maqedonisë, por në rrethanat e sotme të jashtëzakonshme nuk është për të implementuar, për arsye se gjendemi në një situatë shumë të rëndë, të jashtëzakonshme, dhe qytetarët kërkojnë ndryshim. Dhe prandaj t'i rikthehem tashi pyetjes suaj, qytetarët Maqedonas, ato që po protestojnë në rrugë, ato që janë votues të VMRO të PMN-s, janë absolutisht të manipuluar. Nuk ka asnjë gjë të vërtetë. Po flasim për zgjidhjen. Ku e shikoni zgjidhjen? Në atë narrativ në të cilën VMRO dhe PMN-ja përdor, dhe në parlament, po dhe në rrugë me protestuesit. Si u përgjigjeni oponentëve tuaj politik se pse nuk i tërhiqni ministrat? Të lutem, sa shumë e rëndësi për opinionin publik. Asnjë platformë të dakorduar midis BDI-s dhe LSDM-s. Kemi harmonizim të programeve. Dhe çështja tjetër, 67-shi nuk është koalicion qeverisës. 67 në shkrimet janë për të mandatuar Zoti Zoran Zaev dhe jo për të qeverisur bashkarisht. Aty mund të ndodhë që ne të jemi në opozit, mund të ndodhë që Besa të jetë në opozit, mund të ndodhë që Alianca të jetë në opozit. Ne i bashkuam forcat që të ndryshojmë qeverisje Republikën e Maqedonisë duke i dhenë mandat me besimin që do jetë një qeveri reformuese. Se kush do merë pjesë në atë qeverisje, ne akomas me LSDM-n, me BDI-n, nuk i kemi filluar ato negociata. As për harmonizim për fundimtar të programeve tona zgjedhore, e as për ndarje të resoreve për të menaxhuar me shtetin. Prandaj 67-shi është për ndryshim. Ta përfundoj të punë e ministrave. Të punë e ministrave. Në fakt, ku e shikoni rrugdaljen nga kjo? Si zgjidhje, si hap që do të përshpejton të zgjidhjen përmendet tërheqje e ministrave tuaj, përfaqësuesve tuaj. Në takimin e fundit që kishin Zoti Zaev dhe Zoti Ahmeti, u hap dhe kjo çështje dhe u refuzua nga të dyja palët si ndonjë mundësi praktike për dalur nga zgjidhja, për arsye se ja mundson gjithë pushtetin VMRO dhe PMN-s, e cila, siç po tregon edhe, nuk ka ndonjë kokçarje për asaj që është bllokuar shteti, bile dhe do parapëlqente që të ketë një sistem në të cilin do të qeverisë vetë, edhe në komunë, edhe në qeveri, edhe në prezidencë, edhe në parlament, po bashkarisht Zoti Zaev dhe Zoti Ahmeti konkluduan që kjo nuk është zgjidhje e mirë dhe kjo i shkon vetëm në favor VMRO dhe PMN-s dhe koalicionit opozitar në kuvend VMRO Besa. Sa i përket zgjidhjes tjetër, se sot zotriu për planin B, ka një proces i cili është i nisur i dialogimit, ka patur kontakte dhe mes partnerëve të koalicionit, po edhe komunitetin ndërkombëtar, dhe jam dakord që në përmjet të mjeteve institucionale, në përmjet të vendosjes e dialogut politik, dhe në përmjet të presionit të koordinuar të komunitetit ndërkombëtar, NATO, Bashkimi Evropian, OSBE, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, drejtuar VMRO dhe PMN-e, Zotit Gruevski, Zotit Veljanovski dhe Zotit Ivanov, që të heqin dorë nga kjo blokade shtetit dhe të bëhen opozit konstruktive. Argumentimin e tyre politik të arrinë në parlament pasi që të formohen institucionit. Një fushat të tillë kemi parë gjithande edhe LSDM-ja po edhe BDI-ja ka bërë obstruime të tilla në kuvend. Nuk është që kemi fituar. Atë shohim dhe në parlamente tjera, dhe në SBA, në kongrese, shohim dhe në Evropë. Do thotë
populli kërkon zgjidhje, populli kërkon zhvillim ekonomik, hapje vendeve të reja të punës, populli nuk kërkon blokadë. Dhe ai që blokon, në fund, do ndëshkohet në zgjedhjet lira dhe demokratike. Po, ndërhyrje, zëti Zyberi. Për hir të opinionit, jo për dialog mes neve. Spari lejo një këshu mendim shumë dashamirës. Duhet të pranoni mendimin tjetër. Nuk duhet të jeni kaq sensibël nëse diku shprehet ndryshe. Ju bën mirë për shëndetin e partisë, për dialogun, për demokracinë. Nuk është në rregull të thuash se nuk kemi dialogun në Maron. Për arsye se ju e dëshmoni të kundërtën për çdo ditë në deklarata, edhe në parlament, edhe në mediume, duke thënë se me vëmëron e harmonizum këte, me vëmëron e harmonizum këte, me vëmëron nuk patëm dalim për këte, dhe... Patëm dalim për këte. Ashtu, ju lutëm, mosni se opinioni i din këto gjëra. Dhe opinioni nuk është i nivellit i cili nuk din të gjikojë. Qëfse, mënyrë kështu një liste, udhë një qëtë gjë, nga jo që keni bërë, do të bëni të pabesueshëm të elektorati, keni kapacitet mjaftueshëm demokratik toni. Po, për këtë gabim, jemi koshien, jemi të gatshëm të mbajmë llogari dhe përgjegjësi. Për këtë nuk kemi faj, këtë kemi bërë mirë, këtë duam ta bëjmë kështu. Atëherë të bëhemi të besueshëm. Besoj se për hir të kohës. Jo, të lutem, shumë se është. Nëse merremi me atë që ka shkurtimisht. Un kam informacion, nuk kam hamendsim, do të thotë di. Ktu është dallimi. Negociata kryesia e Bashkimit Demokratik për Integrim për zhvilluar negociata e mandatoi zotin Ali Akmeti, cili edhe me drejt statutare ka të drejtë që të zhvillon ato bisedime. Takimi i parë ishte publik, nuk ka asnjë gënjeshtër zoti Zyberi. E bëm me komunikat. Ishte fare takimi i parë në ditën e 19 apo 12 të marrjes së mandatit nga zoti Nikola Gruevski. Por tani kryetari juaj doli dhe tha se edhe amblemat e policisë a ka mundsi përmëroni kemi ashtu. Po a ka mundsi ta elaboroj çka ta sharoj, do të thot këtë pjesë. Në atakim zoti Ali Akmeti njoftoi zotin Gruevski. Qëndrimet tona janë këto. Ligji për çështje për përdorimin e gjuhëve, të cilin dhe ju keni punuar në mos gaboj në një version. Ligji, çështje tjera nga deklarata e përbashkët e partive politike shqiptare, që nga e para deri te e fundit, ju parashtruam aty, tek ndarja e pushtetit, ishte takim pak sa më i gjatë, diskutuam harmonizimin politik, që nuk kupton ligjin për gjuhën dhe gjitha çështjet e deklaratës e përbashkët, diskutuam harmonizimin e programeve tona zgjedhore, dhe diskutuam ndarjen e pushtetit. Harmonizim midis këtyre gjërave, me distyre e qështjeve, janë bërë në përmjet të përpilimit të drafteve nga ekspert ligjor, nga ekspert jurist, ligjin për gjuhën, dhe qështje tjera. Ne ju kemi dërguar atyre, ato pjesë, jeni dakord. Nuk ka negociata klasike, jo, të sharojnë, se njëta gjë nga ka ndodhur dhe me LSDM, për hirtës së vërtetës. Draftin e parë që LSDM-ja ka dorëzuar tek Bashkimi Demokratik për Integrim, për ligj për përdorimin e gjuhës, ne kemi refuzuar fare pa e marrë në konsideratë. Për arsye se vlerësuam që ishte më restriktiv se ligji aktual. Dhe përkundrazi, ne dorëzuam propozim tonin për ligj për përdorimin e gjuhës, të cilën e dakordsuam ndërmjet kohë edhe me partitë që përbëjnë koalicionin e Aleancës për Shqiptarët. Dhe ai ligju dakordsua është në përputhje të tërësishme me kushtetutën e Republikës së Maqedonisë, nuk ka asnjë edhe një gjë, të lutem ta bëjmë dije për opinionin, në veçantë për edhe për publikun Maqedonas, as pikat e deklaratës së përbashkët. E as do një takim, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, qoftë ai në Aleksandar Palla që kemi bë, ose çfarë do qoftë dialogu që ka midis partive politike shqiptare. Në asnjë moment nuk është diskutuar ndryshimi i rendit kushtetues Republikës së Maqedonisë, nuk është diskutuar sovraniteti dhe integriteti territorial i Republikës së Maqedonisë, nuk është diskutuar kantonizimi, nuk është diskutuar federalizimi i shtetit, prandaj, gjitha këto që i shohim janë vetëm krijimi i një teme të paqen për të manipuluar opinionin me të vetmin qëllim për të qëndruar në pushtet.
Besoj se sjaruam po, zoti Manchevski. Оно што сакам да го кажам е дека мислам дека малку премногу се фокусираме и целата јавност на она кој за што преговарал, како биле преговорите, па како биле позициите во преговорите. Тоа се преговори. Да. И позиции денеска се едни, утре нешто се менува, заутре нешто друго, трето, сосема нормална ситуација. Оно што денеска е важно за граѓаните од сите етнички заедници е дека во моментов единствен актуелен документ на кој што се работи, на кој што треба да го разгледуваме, е предлог програмата на идната влада на Република Македонија. Тој документ е јавен, објавен на нашата веб страна, веќе достапен и на медиумите, веќе подолго време. И оваа целата дебата што се одвива во собранието овие денови е ирелевантна. Затоа што еден од главните постулати во програмата е токму она што и сега го збореше господинот Груби, дека апсолутно сите партнери застануваат во зачувување на унитарниот карактер на државата, владењето на правото, развојот на економијата и така натаму. Така да, не постои апсолутно никаков ниту сомнеш, никаква минимална опасност за оние теми за кои што Никола Груевски вештачки ги наметнува на граѓаните. И затоа, да се фокусираме на дебата на оно што е сега актуелно на ние понуда, е наша понуда на граѓаните. Тоа е оно што тие треба да го видат. Инаку, она ДПМН што бара, пазете, бара Зоран Заев да се повлече од декларација или платформа која што не ја ни подпишал. Како може тоа да се повлече од нешто што не е учествувал во таа работа? А секоја партија, секој граѓанин, секој поединец има право на своје мислење. Не можеме никого да ограничиме во нивните мислења и погледи. За волја на вистината, денеска албанскиот премиер изјавил отприлике вака дека неговата улога била само да ги состане лидерите во Тирана, а декларацијата, изјавата била спремена овдека. И релевантно е, се извинам тоа. Токму поради ова, кога станува збор за излезот од овој чорсокак, од БЕСА најавија дека следниот понеделник ќе се појават со нивен предлог за излез од кризата. Од друга страна, пред 2-3 дена го имавме патоказот удрофујосин на ВМРО ДПМН. Ќе се појават низ предлози за излез од кризата додека вие не ја превземате иницијативата. Видете, без разлика каде декларацијата, платформата, како сакаме да ја крстиме, дали можеше да биде подпишани во Берово, пак ја беше проблем за Груевски, затоа што проблемот негов настана на 11 декември, која ги виде резултатите од изборите. И она што и преска го спомнавме, со самиото председавање на Трајко Велјановски со седницата, односно инсистирањето на ДПМН е Трајко Велјановски ја председава со конститутивната седница, уште на 30 декември 2016 година ДПМН се ова го планираше. Инаку ќе дозволеа да председава најстариот по години пратеник. Самото тоа што инсистираа да имаат 6 члена во комисијата за избор и именување, па после председател на комисијата за избор и именување, јасно стави до знаење дека без разлика на било какви платформи и договори преговори, тие нивната цел беше да го заштитат криминалот на Груевски. Секоја партија, граѓанин, било кој што ќе даде конструктивен предлог, било каков, за излез од оваа криза, нормално ќе го разгледаме со целото наше внимание. И ако БЕСА најавила дека ќе понуди, ќе видиме што е нивната понуда, апсолутно ќе ја разгледаме. Она што го понуди ДПМН, така наречениот патоказ, тоа не е никакво решение, ја го викам интервју. Имаат прашања, па одговори. Се зборуваат самите со себе како во собранието, се прашуваат и се одговараат. Меѓутоа, во тој путоказ, албанците, соседите, неименуваните соседи, странските држави, странските политичари се исклучуваат токму со образложение за мешање во внатрешните работи на
Чи ДПМН е сериозно, не води во огромна и голема меѓународна изолација. Македонија е мала земја. Македонија е земја која што историски е многу често негирана од многу страни. Без поддршката на меѓународната заедница, многу тешко ќе успееме да обстанеме и тоа е најголемата опасност. Да, Курашвиале, пр зидјен, лети да джојме Зотин Ибрахими и Зотин Зубери. Пр те и ксај, Зотин Ибрахими, то улен да би се дојне. Не, кënд вështримин туа, чфар мендони се гетнија дуке марë паразуш këто фркиме, поляризиме, чфар мендони се до тиште рук зидја дуке пасër пр пикнисје ситуата на актуале на Parlament. Që të kthehemi nga gjithë këtë dialog, si shtohet irrelevant në atë transition, më duke që edhe lësët e më për unë për në kohë, është munges të aksionit politik që nga zgjedhjet e 11 dhjetorit. Në sensin e konsolidimit, sepse dhje që ke situa, si shta Zotin Manchevski, që do të vinte nga dëmbëllo dhe përmëne, konsolidimit të forcave pra mbrenda të një në mesë shqiptare dhe marjes në duar të planit të bë. Mungesa e kësaj e kanë zje situatën në këtë statë ku jemi sot që po tani po shfaqen në dokumenti një, dokumenti dy dhe lësë dhe më tani duhet të shqirtoj këta dokumente në vend që të formon të qeverin. Me po, si shtash që me herë, pa një dorë të jashme Maqedonia nuk mund të dalë nga kjo, nga kriza. Zoti Zyberi, le të mos merremi me atë që ka ndodhur deri tani. E shihni zgjidhjen në horizont? Unë mendoj se kjo shumicë parlamentare, ndose jo formale, është në defensiv në raport me VMRO DPMN. Është mirë që të gjitha këto parti politike, pa përjashtim e refuzun atë që ofroj VMRO DPMN, gjoja si rrugë zgjidhje, si rrugë dalje. Dhe mendoj se edhe kjo që paralajmëron Besa, është po ashtu një hap i gabueshëm. Dalja nga kriza duhet të gjindet në respektimin e kushtetutës, respektimin e ligjit për kuvendin dhe regulorën e punës së parlamentit. Kishim zgjedhje parlamentare. Rezultatet u pranun nga të gjithë dhe u certifikun edhe nga ndërkombëtarët. Ka shumicë parlamentare të deponuar me 67 nënshkrime, duhet të respektohet kivullnet i zgjedhjeve të fundit parlamentare. Kjo është gjithja, që ofse veprohet në mënyrë tjetër, ajo do të thotë suspendimi rezultateve të zgjedhjeve. VMRO DPMN, të gjithë këte zhurmë që e bënë, për qëllim ka dy çështje. Ta sjellë përsëri situatën për të ulë në tavolin dhe për të negociuar, ajo automatikisht do të thotë suspendimi i rendit juridik dhe kushtetues të vendit, dhe prishje e rezultatit zgjedhor, dhe dyta, mundësisht në atë tryjes të rezulton ideja e tyre ose për zgjedhje të parakoshme të sërishme në variantin më të butë qeveri koncentracioni. Të gjerë. Që do të ishte e papranueshme. Prandaj, nëse më lejon edhe një minut. Mendoj se partit e shumicës, ja edhe njerë për e them, jo formale. Në seancën konstitutive që po zgjatë, mendoj se gabun që ulshun në debat. Ishte mirë që nga një përfaqësuesi grupeve parlamentare, ta paraqit të qëndrimin e vetë, si që bëri zoti grupi për BDI-n, që demaskoj shumë thanëna nga VMRO DPMN që për opinionin e gjërë ishin qarta për duhet të ndëgjohej edhe zyrtarisht në foltore të parlamentit, në organin ligjdanës. Njëtë bënd të edhe LSDM-ja, edhe Besa, edhe përfaqësuesi i Aleancës.
dhe ta lenin cirkun në duar të VMRO DPMNE-s. Hyrja në debat me ata, vetëm u krijon teren të përshtatshëm që loja të zhvillohet në pakufi dhe të mos kanalizohet në procedur. Dëshiron zoti Manchevski të ndërhyj, po? Samo dva kratki komentari. Prvo, v odnos na planot Beshtë, do vikëm. Utre može da napravi. To je najmal problem za nas. Problem može da nastane na drugo mesto. Onamo kada što najmalce sakame, a to je da vlizat luđe pomeđu luđe, građani sa građani u konflikt. Zato što čovjek od koji što v momentov po sekoja cena saka se spasi od, od krivična odgovornost, je spremen na se. I to zato morame, ako treba i so malce po dolgo vreme, kako do sega ili ušte malku, да ги разубедиме граѓаните дека навистина не постои никаква опасност од она што тој го заговара. Тој е негова желба. Дамјан, не се проблем граѓаните, ваш проблем се пратениците на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски, преседателот и тој што ја води конститутивната седница, што не ви дава можност вие да изберете преседател и да изберете влада. Тука се согласуваме. Ама најголемата желба на Никола Груевски моментов е да има конфликтна ситуација. Зашто после конфликтна ситуација ќе мора седнеме на маса со него. Наместо да биде единствениот проблем, тој ќе стане дел од решението. Во однос на втората работа за учеството во дебатата, јас се согласувам иницијално така би размислувале ние. Но постои една фалинка во деловникот на собранието. Пратениците од ДПМНЕ не формираа пратеничка група, токму заради тоа, за да сите пратеници имаат деловничка можност да се уваат под процедурална дискусија. Да формираа пратеничка група, само еден ќе можеш. И сега, се јавија сите за збор, сите се уваат за реплика на сите. И тоа не може да трае бесконечно, трае 15, 20 дена, еден месец. Понатака, ќе се уваат сите, а нема никакво ограничување за процедурални дискусии. Како што почна да го прават. И затоа реков, ова може да трае 4 години. Ако ги оставиме така да терат. Ние се вклучивме за да сепак дел од аргументите моравме да ги избиеме. Не може да ги оставиме цело време да зборуваат само тие и да узурпираат целосно говорницата и собранието. Значи, го злоупотребуваат деловникот кој што пак ќе кажам, не можете, во светот нема деловник кој што се ќе регулира до најмала точка. Едноставно има некои непишани правила што се општа култура, што вие немаат. Ама сега се справуваме со таа ситуација. И имаме начини како во наредниот период ќе се обидеме тоа на начин на кој што Никола Груевски нема да го седнеме на масата да преговара, да ја пройдеме таа ситуација. Дате, зоти Манчевски, ка влерсиме се кјо че понѓет на парламент është шум ларг на тотал асај че чухет диалог и културувар. Ме те гита палет. Јас сум прв мандат во Собранијето на Република Македонија, скоро 4 години бев советник во градот Скопје. Иако се работи за мои политички противници во тој совет, каде што мнозинството е од страна на ДПМНЕ, таму политичката култура, атмосферата, начинот на водење на седниците е на многу пати по високо ниво од она што сега го гледам во Собранијето. Трајко Велјановски нема никаков капацитет да ја води оваа седница, ниту има волја, ниту сака. Апсолутно се работи за циркус кој што го предизвикува. Зоти Груби, пофласим пор зидјен е шикони на хоризонт, јо ме ларг се кте те хан, крео и башкемите европијан Доналд Туск до двин, дхе пор моментин еш паралемруар се до кет таким кок ме кок ме президентин е вендит. Njoftimet nga Malta лен të куптохет се крео и ВМРО ДПМНЕС ка пасу ње таким edhe me kancelaren Gjermane Angela Merkel. Nga Gjermania, dje Bundestagu Gjerman bëri thirrje pa përjashtim të gjithë politikanëve që interesat e qytetarëve të shtetit të vënë përmbi interesat partijake e klanore. Jemi në minutat e fundit të këti bashkëbisedimi. Ku e shikoni zgjidhjen dhe le të flasim paka. Besoj se për teleshikuosit e keni borç për këte, në vijat shkurtra për këte planin B të zotit Manchevski. Ky
makt manipulativ në të cilën po gjindet shteti Republika e Maqedonisë mund të përfundon, qysh sot? Për arsye se problemi është inekzistues. Nuk ka problem në Maqedoni. Problemi vetëm është dhe udhërrëfyesi i vetëm, patokazi i vetëm i VMRO dhe PMNE-s është pranimi i faktit që VMRO dhe PMNE është opozit nga 29 janari që nga momenti kur Ali Ahmeti dhe BDI sollën vendimin e tyre për mos koalicionuar me ta. Prej 29 janarit, jemi të gjithë dëshmitar të kësaj ëndre të keqe. Kjo ëndër e keqe përfundon në atë moment kur VMRO dhe PMNE do pranon faktin që është opozit dhe nuk mund të krijon qeveri në Republikën e Maqedonisë sepse i mungojnë numrat në kuvent. Nuk i ka 61 në shkrime, nuk i ka 61 deputet. Prandaj, nuk duhet pritet as Zoti Tusk, nuk duhet pritet as Zonja Merkel, nuk duhet pritet ndoshta as Zoti Tillerson. Kjo mund të zgjidhet qysh sonte, me vetë faktin që VMRO dhe PMNE do duhet të pranon që është opozit dhe nuk arrin dot të formon qeveri. VMRO duhet të këndjellet ditë më parë, se çdo ditë e kaluar në kuvent, atyre ju kushton shumë, për arsye se qytetarët nuk kanë mundësi të shohin një Maqedoni të qetë, një Maqedoni që hap vende të reja të punës, një Maqedoni që sjell investime të huaja dhe vendore, një Maqedoni stabile. Gjithë ky ankth shoqëror shkon në kontën e VMRO dhe PMNE-s dhe ato humbin nga rejtingu i tyre çdo ditë. Po për këtë kësaj zoti grupi të huaj që thon le të mbizotroj arsyeja, mos luani me zjarrin. Ne po përpiqemi pikrish për këtë sensitivitet të situatës, mos të japim karakter në deretnik konflikti që në fakt është konflikt për pushtet. Dhe nuk ka të bën me konflikt rreth marveshës Ohrit, me konflikt rreth dy komuniteteve më të mëdha, shqiptarve dhe macedonasve, apo me ndoj konflikt tjetër parimor. Këtu kemi të bëjmë vetëm me dëshire në verbër për të mbetur në pushtet. Prandaj nuk po përpiqemi maksimalisht që mos të bëhemi palë dhe të japim një shkas, si sa dhe Zoti Manchevski, për të shëndruar këtë në konflikt për plasës dhe të përqëndrojmë në një konflikt vetëm për pushtet. Dhe në momentin kur qytetarët e perceptojnë në mënyrë të drejtë dhe kur e shohin që gjithë kjo është thjesht një manipulim për një problem inekzistues, nuk ekziston as platformë shqiptare, nuk ekziston as problem i kantonizimit, as problem i federalizimit, as problem i ndarjes Republikës së Maqedonisë. Ekziston vetëm problemi i mbajtjes së pushtetit. Atëherë do vijë zgjidhja, se qytetarët vetë do e kërkojnë, sepse do e kenë qartë që po manipulohen vetëm për të mbetur në pushtet. Kur është fjala për zgjidhjen, ditët e fundit nga qendrat evropiane të vendosjes, sikur po bëhen thirrjet të stilit që e përmendi Zoti Ibrahimi në sensin të ulen partitë politike nuk saksohet se cilat dhe të gjejnë zgjidhjen. Zgjidhja, Zoti Ibrahimi, në këndvështrimin tuaj, dy përfaqësuesit e partive do të kenë të drejtën të inkuadrohen, mund të jetë qeveria politike e zgjeruar, apo zgjedhjet e jashtëzakonshme, pa kryer punë, pa e zbatuar marrëveshjen e përzhinës, raportin e pribes? Zgjedhjet e parakoshme nuk do të sjellin asgjë në Maqedoni. Më po, tani të gjitha partitë politike, si shihet, janë bllokuar. Asnjëherë parë nuk shon pe. Siç thash, kemi bilesë të mbanë, e cila pret një situatë tjetër, dhe po ashtu dhe BDI-n e cila pret një situatë tjetër, kemi këndej partitë opozitare të themi Besën, që më tash parlamentare, që pret një situatë tjetër, dhe kemi VMRO-n e cila shpreson që do të krijohet një situatë e re. Kjo është një absurd. Dhe zgjidhja sipas jush? Ashtu që e thash në fillimisht, dhe që e thot bashkësia ndërkombëtare, që një zgjidhje duhet të ketë, pas gjithë kësaj. Partitë politike duhet të ulen që dë bisedojnë, se si më tej, sepse në rrësë dhe të alam, këtë që përndodhë në parlament, kjo më shta përfasu si lëzit e mos, më në vazhdoj 2-3 vite, 4 vite, etër, cila është jeta politike në Maqedoni, qëfar... Për 1 milion dolar, apo euro, zoti Zyberi,
si të zhbllokohen, zhbllokohet ky proces si dalim nga kriza. Parashikoni në gjykimin tuaj se do t'ja dalin LSDM-ja me aleatet e vetë të krijoj qeverin, mund të ndodhë që LSDM-ja dhe VMR-ja në trysnin ndërkombëtare ta bëjnë një qeveri të zgjeruar, apo do të shkohet në zgjedhje të parakoshme, të jashtëzakonshme së bashku me ato lokale. Unë mendoj se detyrimisht kjo shumicë parlamentare duhet formoj qeveri. Në qovë se i ndëgjoni radhazit të gjitha apelet e faktorit ndërkomtar, që nga Mogherini, deri deklaratet e fundit, janë apel kryetarit shtetit i epja mandatin ati që ka formu shumicë në parlament. Një, kjo nënkupton pra respektim të kushtetutës nënit 90. Apeli dytë është, mos luani me marrëdhëniet ndërtnike, sepse kjo është rruga më e shkurtë drejt shkatrimit të shtetit i cili është në një situatë jashtëzakonisht delikate. Dhe treta, filloni me njerë procesin e reformimit. Pribeja duhet t'ju shërbej si udhërëfis në çkahje duhet shkoni. Kjo është zgjidhja. Në situatë këtill, pra problemi është teknik. Si të vendosët Trajko Veljanovski në situatë që mos të vazhdon këtë cirk në parlament? Krejt është teknik çështja. Dhe më lejot, lutëm. Këtu partit politike të shumicës detyrimisht duhet ta ndërpresin këtë cirk të Trajko Veljanovskit. Në ratë të parë LSDM-ja. Në ratë të parë LSDM-ja. Nuk mund LSDM-ja thirrët ne kemi plan B. Nuk ka plan B. Ka një plan. Ai është parlamenti. Në parlament duhet të detirohet Trajko Veljanovski të respektojnë rregullorën. Dhe të zgjidhet kryetari i parlamentit. Zoti Grubi dhe i fundit Zoti Manchevski, po. Bashkimi Demokratik për Integrim e mori mesazhin nga votuesit. Nga po flasim shkurt për modalitetin, variantet. Fitues absolut i gjitha zgjedhjeve, ne i fituam dhe me 11 dhjetor. Por ama, e kemi situatën e krijuar zoti. Por ama, aty duhet vije. Por ama, në këto zgjedhje morëm një sinjal shumë të çarë nga votuesi shqiptar. Dhe zoti Akmeti tha që unë do veproj në përputhje me vullnetin e shumicës së popullit shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Reflektoi. Po, e pranua mesazhin, jemi të vetëdijshëm për gabimet që kemi bë, dhe tashmë jemi duke vepruar kryesisht rrugë zgjidhjen ku e shikoni. Në të kundërtën. Unë jam i bindur që deputetët e VMRO-DPMNE-s nuk mendojnë si Trajko Veljanovski, apo si Ilja Dimovski, apo si Nikola Gruevski, apo si Zoti Ivanov. Unë mendoj që duhet punohet edhe me ato deputet të VMRO-DPMNE-s që të mos bëhen mash në dorën e një pakice në VMRO-DPMNE me çdo kush për mbajtje të pushtetit të cilin nuk i takon për arsye se nuk e ka shumicën parlamentare. Njëkohësisht jam dakord që nuk duhet t'ju japim shkas për të krijuar një konflikt, për të bërë atë në zgjidhjes të konfliktit, po për të mbajtur pjesë të problemit. Dhe në këtë e zgjeruar zgjedhjet jashtëzakonshme, në Maqedoni nuk ka asnjë dilemë, ke shumicë parlamentare e cila duhet mandatohet sot. Dhe në çdo çast zoti Ivanov po e thyen kushtetutën. Shumicë parlamentare prej 67 për ta mandatuar zotin Zaev. Ka përfunduar kjo çështje. A formohet qeveria me 67 apo me 63 apo me 65 apo me 69, është çështje krejtësisht tjetër, irrelevante. Kjo ka përfunduar. Do Maqedonia do ketë qeveri reformuese sepse kështu e kërkon qytetari, kështu e kërkon partneri jon ndërkombëtar. Zoti Manchevski e ndani një optimizëm të tillë në fund të këtij emisioni të zotit Grubi? Абсолютно, како што и веќе кажав предходно, во многу ситуации Груевски, Иванов особено не доведува во абсурдни ситуации како држава. И тоа секогаш најавме сила и издржливост да преидеме преку таа ситуација и граѓаните да успеат да победат. Го имаме рецептот, сакам да ги уверам граѓаните дека абсолютно оваа блокада, оваа криза ќе се разреши мирно и ќе биде формирана реформската влада која што конечно ќе го подобри животот на граѓаните во Македонија.
të presim e të shohim, në fakt, urojmë që kjo të ndodhë, zoti Manchevski, të i kalojmë këto tensionet të zgjatura. Kemi mbritur në fund të bashkëbisedimit ton të sotëm, së më mbetet asgjë tjetër, posë të falenderoj mësafirët e mi të nderuar Selim Ibrahimin, Naser Zyberin, Artan Grubin dhe Damian Manchevskin. Falenderit që ishit mësafir në këtë program, falenderit dhe juve të lishikues të nderuar, ta kemi yni radhës është të hënën, shpresoj se do t'ja dalë që palet e apostrofuara që munguan në debatin e sontëm për të hënën, ti kemi këtu balë për balë nesh dhe letë shohim se qëfar do të thonë për gjendjen në për të cilën po kalon vendi dhe urojmë që dheri atëherë të paktën t'ju sjellim në një lajmë të mirë se më në fund do të filloj të duket drita në fund të tunelit. Natën e mirë dhe miru pafshim.